Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Sporti në zi, presidenti Meta jep lajmin e trisht për të gjithë. Presidenti Ilir Meta ka njoftuar ndarjen nga jeta të mjeshtrit Vehap Gjindoli. Në një postim në Facebook, kreu i shtetit shkruan: "Me trishtim mora lajmin për ndarjen nga jeta të mjeshtrit të madh Vehap Gjindoli, një nga figurat historike të peshngritjes së qytetit të Elbasanit, me kontribut të çmuar si sportist dhe trajner i suksesshëm, personalitet sportiv i gjithanshëm. Ai luajti një rol të veçantë edhe për zhvillimin cilësor të atletikës dhe akrobacisë, veçanërisht si themelues i cirkut të Elbasanit, duke lënë pas një trashëgimi sportive që gjithmonë do të nderohet dhe kujtohet me respekt. Ngushëllim e familjes, kolegëve dhe komunitetit elbasanas për këtë humbje të pazëvendësueshme, të prehet në paqe", shkrua Meta në postimin e tij. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.